Mungesa parkingjeve në Lesh është kthyer në problemin kryesor të këtij qyteti. Gjatë verës shumë turistë janë detyruar të kthehen mbrapsht për mungesë të parkingut. Si mënyrë për të gjetur një zgjidhje, bashkia i ka propozuar këshillit bashkiak që parkingjet të bëhen me pagesë. Ndërkohë që në mbledhjen e fundit të këshillit bashkiak, një pjesë e qytetit është paraqarë që parkingjet të bëhen me pagesë. Ky vendim është kundërshtuar nga disa këshilltarë, por pavarësisht këtyre kundërshtimeve, ky projekt vendim gjeti mbështetjen e shumicës së këshilltarëve të majtë dhe të djathtë, të cilët votuan pro vendosjes së kësaj takse. Në ditët më të vështira të trafikut, ku ka rreshë shiu, në periferitë e Lezhës parkingjet janë bosh fare. Pra, nga ora 8 deri në orën 4, i gjithë parkingu, e gjithë makinat e Lezhës përqendrohen te kjo rruga këtu që është fishta, te sheshi këtu, te sheshi para gjimnazit. Që do të thotë, në qoftë se këto sheshe këtu do bëhen me pagesë, atëherë qytetarët do ndërgjësohen dhe do i lënë makinat pranë shtëpive të tyre ashtu siç ishin në periferi, siç ishin bosh, edhe do kthehen, do vinë tek puna në kamp. Përfaqësuesit e bashkisë Lezhë shpjeguan mënyrën se si do të operohet, duke deklaruar se parkingjet me pagesë nuk do të jenë gjatë gjithë kohës, por vetëm nga ora 8 deri në orën 14, atëherë kur janë edhe institucionet e hapura. Projekti që sa më ka ardhur parashikon vetëm për dy rrugë, vetëm për rrugën Lezhë Fishta dhe rrugën Lezhë Rrotuçi. Dhe pjesa që do paguhet, që kemi të qartë, është nga ora 7:30 deri në orën 14. Për pjesën jashtë kësaj fashe orare është pjesë e lirë për parkuar qytetar. Të gjitha rrugët e tjera janë pa rezervat, janë free, janë pa pagesë. Parkingjet me pagesë do të jenë në rrugën Gjergj Fishta dhe Luj Gjurakuqi, si dhe në sheshet përballë bashkisë dhe gjimnazit të qytetit. Shuma e pagesës do të jetë 50 lekë, ndërsa harku kohor deri në 20 minuta do të jetë pa pagesë.